نشتا چکتا شا نمازن میگرن چکتا دود میبا دود بخواه میکشتت میرن نه هون جاب شده میر ای دو که دیش که دو که باته ادیس مکتر ویت را ایدران الله هم درشانو ادیس از قایی که تسن باته اول اگه شلو مت میر مت میر اده مت بروت نیتون کون اترگون فریکسیمین سکیو رزیکوش مشات فیه مشات نمازن کام فریکس اتل پی فیس ماتوماتیزن Kaj shoh Allah tërsirdoj se e në ignoran. A ne du të me mësu fejnë Allah Gjereshana. Nuk du të me akthimet keqete, as me shoh, a të ka shoh ti me shoh, ja nuk arru dalje. E thirë me të mirë, e afrën të të një huqë, e huqë e të dhe shërbohën me prosin, me fjerkan, me të bura, pëndoj ju, se zba me në me të rast, nëse nuk më rvesh, aku më vazhdo, atër e bëjkoton. Nuk i fërën atina, lërgosh, nuk i e pësela, mas e që këshëllon. A, mas disa ule takime, aja koma vazhdon, atër e bëjkoton ta. Banë sankcionin dhe atina, insha Allah, pa lukët e Allah të drejton ta, ta unëzonë.